Të nderuar teleshikues, selamu alejkum. Mirë se takohemi në këtë emision të drejt për drejt, sonte pak me vonesë, por për disa shkaqe objektive, ne jemi tani këtu drejt për drejt me Hoxhën e Krem Avdiju, me cilin do të flasim një temë të filluar disa javë më parë. Disa javë rresht kemi folur për çështjen e shoqërisë dhe çfarë duhet të jetë shoqëria, ndërkaq do të ndalemi sot tek tema me titullin Rendi Shoqëror. Se çfarë kemi për qëllim me këtë temë do ta kuptojmë tani në përmjet bisedës dhe pyetjeve cilët do t'i drejtojemi, me cilat do t'i drejtojemi Hoxhës sante. Esselamu alaikum, Hoxhë. Mirë se në erdhe. Hoxhë, kur bëhet fjala rendi shoqëror, me njëherë vjen në pyetje barazia në shoqëri. Qfar duhet t'jetë barazia mes njerëzit dhe a keq kuptohet ndo njëherë kjo? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Sigurisht që rendi apo regulli është një diçka që duhet të mbretrojnë në shoqëri dhe aty ku nuk ka regull dhe renda, aty krijohet anarkia. Në anarki i forti e dhunon ose e han të dobëtin dhe kur njerë nuk ka drejtësi. Pra, një drejtësi, një shoqëri për të qenë me prosperitet dhe përfarimtare, duhet ketë drejtësi më shumë se barazi. Për arsye se barazia nuk është detyrimisht zgjidhja e të gjitha problemeve, ashtu sikur nuk kërkohet gjithmonë barazi, se nganjëherë barazia mundet me sjell pa drejtësi. Për shembull, nëse dojmë me i barazu një të rritur edhe një fëmijë ose një mashkull edhe një femër, edhe pse shpeshherë trumpetohet barazisë gjinore, megjithatë un jam për drejtësi gjinore, jo për barazi gjinore, për arsye se e kam thënë edhe në të kaluar, nëse dojmë barazi gjinore, atëherë duhet femrat të vozisë ekskavatorin, makinerinë rond, të marr kazmën, të punojnë minjere kështu me radhë. Gjitha këto janë në kundërshtim të plot me natyrshmërinë e saj edhe me çndrueshmërinë e saj. Për këtë arsye nuk kemi nevojë gjithmonë për barazi, por kemi nevojë për drejtësi. Mendoj se drejtësia e i rregullon gjërat ashtu si duhet edhe secilit i jep atë që i takon edhe atë që e meriton konform meritave ose konform natyrës. Ndërsa barazia do të nënkuptonte që të për shembull që të kërkohet prej të gjithëve e njëjta gjë ku ndoshta dikush ka mundësi ta përballojë, tjetri mund të mos ketë mundësi ta përballojë. Sidoqoftë, duhet të themi edhe këtë se para Allahut fuqiplot të gjithë jemi të barabartë në kuptimin si krijesa të tija. Digniteti edhe integriteti i secilit njeriu duhet të respektohet. Këtë e ka proklamuar Islami fuqishëm. Omer ibn al-Khattabi radiallahu ta'ala anë thot, me të sta'bet të mund nasë vë këtë valedet hum ummehat hum ahrara, prej kur ju keni filluar të i robroni njerëzit derisa nënat ata i kanë lindur të lirë. Që do në thot se Islami e konfirmon dignitetin njerëzor, pavarësisht në situatat caktuar edhe orientimit të ti fetar. Gjithsesi, egzistojnë dispozitat caktuara edhe për përkatsin fetare, mirë po, nuk do në thot kjo se njeriu përshkak se ka një përkatsi çfarë do të qoftë ajo, madje mund të jetë edhe racore edhe etnike edhe kështu me radhë, duhet detyrimisht të përndiqet ose të diskriminohet ose kështu me radhë, që gjithsesi këto pastaj e cënojnë një shoqëri. Disa prej karakteristikave sipas jush që parashihen që një shoqëri të ketë një rend cilësor dhe të mirë shoqëror. Thjesht Islami çfarë çasje ka ndaj kësaj çështje? Fillimisht Islami interesante ka promovu të drejtën e njeriut. Ka thonë, Allah i madhruar në Kur'an, ne ju kemi krijuar për një mashkull dhe një femre, pastaj ju kemi bërë popoj edhe fise në mënyrë që të njiheni. Pra, dallimet ekzistenten mes njerëzve nuk janë që ata të diskriminohen edhe të veqohen e të dalohen, por thjesht ata e pasurojnë atë që quhet diversitet njerëzor, lloj-lloj shmëri njerëzore. Pra në asnjë mënyrë nuk ka nevojë të konsiderohet si një njeri i cili ka një ngjyrë të caktuar të lëkurës është më i mirë se një tjetër i cili nuk e ka atë ngjyrë. I dërguari sallallahu alejhi wasallam thotë nuk ka më vlerë i bardhi ndaj të ziut as i ziu ndaj të bardhit, arabi ndaj jo arabit ose jo arabi ndaj arabit, thjesht për shkak vetëm të kësaj, por vlerat vijnë shprehen në bazë të devotshmërisë. Pra, cilësitë, mirësia, devotshmëria, besimi është ajo që njeriu e bën më të vlefshëm ose më me pak vlerë. Madje as edhe origjina etnike, racore, fisnore nuk e bën njeriu më të mirë,
edhe lidhur me këtë, i dërguari sallallahu alaihi wasallam thot: "Men batta e bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu", atë që puna e tij e kalon mrapa, atë prejardhja e tij nuk e çon para. Që do të thotë se njeriu në asnjë mënyrë nuk ka drejt të mburret me atë që nuk ka patur hapësirë për të zgjedhur vet, me atë që nuk e ka zgjedhur vet, me atë që thjesht nuk e ka arrit vet. Ne sot jemi kështu si jemi, pamjen tonë nuk e kemi zgjedh. As vendlinja nuk e kemi zgjedh, as prindrit nuk e kemi zgjedh, as gjuhën që flasim nuk e kemi zgjedh. Këto gjitha këto janë të zgjedhura prej Zotit dhe ne absolutisht pajtohemi me këtë zgjedhje të Allahut, edhe ndihemi mirë edhe komod. Mirë, por nuk kemi drejt të mburremi. Për arsye se fundja nuk kemi bë asgjë ne. Shumë mund të jetë mirë edhe e këndshme ngjyra e lkurës që kemi. Mirë është. Po pse të mburrem unë kur nuk ja kam caktuar dhe nuk ja kam zgjedhur në vetë të ngjyrën e lkurës? Jam kaq i gjatë ose kaq i shkurt, i bukur ose jo shumë i bukur, ose kështu me radhë, gjitha këto janë zgjedhjet e Allahut fuqiplotësh. Njeriu ka drejt të ndihet me to si të doj, më mirë është të ndihet mirë. Mirë, po jo detyrimisht ta diskriminoj tjetrin pse nuk është i ktill. Dhe derisa pra janë kategoritë të ndryshme dhe siç e përmendët kemi diversitet, duke filluar që nga ngjyra, prehardhja e kështu me radhë, atëherë çfarë çështje duhet të kemi ndaj kategorive të ndryshme të njerëzve? Për shembull, le të përmendim kategorinë e të varfërve në shoqëri. Gjithmonë sikur shikohen me një sy për buzës dhe konsiderohen si pjesa e dobët e shoqërisë. Mirë, po në anën tjetër një i varfër mund të ketë dituri, mund të ketë arsimim më të madh. Në të vërtetë ata janë pjesa e dobët edhe e brisht e shoqërisë, por nuk janë pjesa që meriton të diskriminohat. Ata nuk janë të varfër me zgjedhjen e tyre, ashtu si kur dikush nuk është i pasur me shkatësinë dhe aftësinë e vetë. Të varfërit dhe të pasurit janë sprovë për njëri tjetërin. Se cilit duhet të trajtohet me dignitet dhe në asnjë mënyrë gjendja ekonomike dhe sociale nuk duhet të jetë kriter për të shiquar njerëzit. I dërguari sallallahu alaihi wasallam thotë: "Allahu i madhruar nuk i shikon fytyrat tuaja e as gjendjen tuaj ekonomike, por i shikon zemrat tuaja dhe veprat tuaja." Andaj i varfëri mund të jetë i varfër, mund të jetë zemër bardh. Ashtu sikur se i pasuri mund të jetë i pasur, por mund të jetë djallë. Edhe kjo është absolutisht e gjithnjohur. Them mund të jetë, mos të keq kuptohemi, që detyrimisht si të është i pasur, ka më qenë njëri i keq, edhe si të është i varfër, ka më qenë njëri. Jo, mirë, po mund të jetë. Që do të thotë se absolutisht gjendja ekonomike nuk e paracakton se çfarë do të jetë ky njeri. Nëse shikohet kështu, hoqjatara rrezikon prishja e rendit shoqërisë. Po sigurisht që rrezikon, për arsye se ne kemi obligime ndaj njëri tjetrit. Do thoni pasuri ka obligime ndaj të varfrit, edhe do të t'i zgjasë dorën e ndihmesës pa konsideruar se është duke bëu kushet çfarë vepre të mirë. Pra njeriu po u motivua që të kryej bamirësitë dhe obligimet e veta shoqërore me motivin e obligueshmërisë, edhe të konsideroj se thjesht unë vesh po e kryj një detyrë timën, edhe ti nuk ke nevojë as të më falenderosh, unë mendoj se kjo është kulminacioni i mirësisë. Pastaj njerëzit duhet të shikohen ndërmjet vetë me synin e të qenit njeri, për arsye se ai që është sot i varfër, nesër mund të bëhet i pasur edhe anasjelltas. Sa njeriu për shembull ka qenë një kohë caktuar i pasur dhe ka pas shumë para, e kështu me radhë, mirë, po ka ndodhur një gjë e cila atë e ka qitë, sigurisht e thuhet e ka qitë në dy gjojnë. Pse? Për arsye se këto janë caktimet dhe zgjedhjet e Allahut fuqiplotë që absolutisht nuk duhet të shërbehemi me to si kriteri i vetëm. Madje duhet nështë ashtë mirë të konsiderojmë se pasuria nga njëherë njeriun e mashtron, edhe sa ka njerëz të pasur, të cilët ndoshta pasurinë e tyre nuk e shfrytëzojnë ashtu si duhet. Hajtë t'i lom anash bamirësitë, solidaritetin, e humanizmin, ndihmesat e ndryshme, por edhe thjesht për nevojat e veta dhe të familjes, ai nuk është në gjendje pasurinë e vetë me e shfrytëzua në atë mënyrë që i ban mirë vetës edhe familjes. Kështu që gjithmonë të pasurit duhet t'i ndihmojnë të varfrit, edhe në asnjë mënyrë të mos i nënçmojnë ata. Përkundrazi, Islami në mënyrë të mrekullueshme i promovon ato rregullat etike se si duhet të përkrahet dhe të ndihmohet i varfrit, duke mos e bën në asnjë mënyrë atë të ndihet keq pse është i varfër. Nëse ka nevojë, edhe të ndihmohet fshehura në mënyrë diskrete, nëse ka nevojë, madje është obligim i shoqërisë që të mos lihet në asnjë mënyrë i varfrit që ta shtrijë dorën e lypjes edhe kërkesës.
është turp për një shoqëri që të ketë të varfër cilët lypin. Nuk është turp që të ketë varfër, se ndodh kjo, edhe ka gjithkon. Mirë po, po i lam ata që të zhveshen nga digniteti njerëzor. Edhe të ashtrin dorën e lypjes e atë kërkesës, atëhera e është turpi, turpi i kësaj pjesës tjetër të shoqërisë, pse i kemi lënë në atë gjendje. Për këtë arsye, pra, shoqëria duhet të jetë homogjene në këtë formë, për arsye se ndihmesa që do duhet t'i bëhet të varfrit nga ana e të pasurit, nuk është thjesht vetëm ndihmesa e atij personalisht. Mirë po përkrahet edhe qëndrueshmëria sociale, përkrahet edhe siguria e shoqërisë, për arsye se dikush ndoshta për shkak se nuk ka detyrohet të bëjë edhe krime, detyrohet edhe të vjedh, ta bëjë edhe këtë. Dikush ndoshta e bën nga hasedi dhe zilia, pse ai s'po ndihmon, hajtë ta dëmtoj pasurinë e tij e kështu me radhë. Kështu që po arritëm që të respektojmë tjetrin, të nderojmë atë, të ndihmojmë atij, atëherë në këtë formë japim një kontribut të shumanshëm edhe mirëqenjes sociale, po i japim edhe sigurisë një kontribut të mirëfillt. Dhe hoqë, shkurtimisht, do t'i trajtojmë edhe disa çështje tjera lidhur me këtë temë, pasi që është pjesa e shikuese për të bërë pyetje. Vazhdimisht hoqë flitet për të drejtat e njerëzit, për respektimin e të drejtave të tjetrit, e më shumë ngritet zëri për të drejtën e femrës. Në thuaj, si i shihni ju këto iniciativa kur flitet për të drejtën e femrës dhe respektimin e të drejtës e saj? Dhe çfarë qasje ka pastaj edhe Islami ndaj të drejtës e femrës, respektivisht gruas? Është shumë e vërtetë se shoqëria njerëzore në vazhdimsi u ka trumpetuar të drejtave të njerëzit në përgjithësi. E kohëve të fundit ka filluar të flitet me të madhe edhe për drejtën e femrës, edhe kjo nuk është për ndonjë arsye tjetër, por thjesht vetëm për shkak se vërtet e drejta e femrës në vazhdimsi gjatë historisë është dhunuar, është shkel, ndërsa në kohën e sotme edhe pse i trumpetohet shumë, u trumpetohet atyre drejtave, megjithatë ato ndoshta nuk shkilen, por keq përdoren. Për arsye se njerëzimi shpeshherë ka ditë të kaloj prej një skajshmërie në skajshmërin tjetër. Prej atëherë kur femra është privuar nga e drejta e të qenit njerin, do shta, e drejta e pasjes edhe e pronës, e drejta e trashëgimit, e drejta e zgjedhjes e fatit të vetë, e kështu me radhë, deri në këtë skajshmërin tjetër, tani ma që në emër të një lirie, në emër të një emancipimi, është kriju një anarki totale, ku gjoja femra ka drejt të zgjedh për vetën e vetë, dhe kjo është absolutisht e vërtet, mirë po është drejtuar derin atë pozitë, sa që ajo ma është shëndruar në një mjetë marketingu, bedim, do më thonë, kjeshtë përdorimet e shumëta që i bajnë femrës për qëllime komerciale e kështu me radhë, që në një farë mënyre nuk mirët fare parasysh digniteti i saj. Është shëndruar shumë në gjësend. Edhe në të kaluar në ka qenë kësisoj, por është trajtuar nga një skajshmëri tjetër, edhe tani është shëndruar në të njëtë në gjo, mirë po tani trajtohet nga një skajshmëri tjetër, edhe njerëzit aktualisht mashtrohen se ndoshta kjo është liria e femrës. Në të vërtet, mesi. Nuk është mesi, do të themi cila është e qëluara. E qëluara është që femrës, sikur edhe mashkullit, edhe çdo njeriu, të jepen të gjitha të drejtat që i takojnë. Jo të gjitha të drejtat, po të gjitha të drejtat që i takojnë. Edhe t'i jepen, t'i ngarkohen obligimet dhe detyrat prap që përputhen dhe përshtaten me natyrën e saj. Në të vërtet, shoqëria bashkëkohore ndoshta i ka dhënë femrës shumë të drejta prej atyre që i takojnë, mirë po edhe e ka ngarkuar me detyra dhe obligimet cilat nuk i takojnë. Islami i ka dhënë femrës të drejtat që i takojnë, e ka ngarkuar me pak detyra, jo shumë, po mbi të gjitha, Islami është kujdesur që ta caktoj një kujdestari të mashkullit për ta ruajtur dhe mbrojtur dignitetin e femrës. Tash, nuk mund të them se në situatat caktume nuk është keq përdor kjo lloj kujdestarie. Megjithatë, objektivat e Islamit nuk kanë qenë për ta bërë femrën të robërume ose dytësore ose kështu me radhë, po thjesht për ta bërë të mbrojtur maksimalisht prej çfarëdo lloj shfrytëzimi, keq përdorimi, dhunimi e kështu me radhë. Për këtë arsye kjo kujdestari prejse të lind femra mbetet në përgjegjësinë e prindit, i cili shumë natyrshëm e pranon atë
edhe është në gjendje të bëjë çmos për të kujdesur për bijën e vet, dhe ajo kujdestari pastaj kalon te burri i cili obligohet pastaj me dispozita, me citate kuranore, me kështu me radhë, që të jetë shumë i kujdesshëm për këtë, dhe femra sikur të respektoheshin, sikur të respektoheshin udhëzimet e islamit, para martesës do të jetonte si princesh, ndërsa pas martesës do të jetonte si mbretresh. Dhe hoxhë, tani do të dalim pak tek çështja e udhëheqësisë së një vendi. Na thuaj, a kemi të drejta dhe detyrime ndaj tyre? Sigurisht që po, për arsye se një shoqëri nuk mund të funksionojë po nuk qenë të rregulluara të drejta dhe obligimet e dyanshme mes udhëheqësisë dhe popullit dhe anasjelltas. Ato të drejtat e njërës palë janë obligimet e tjetrës dhe anasjelltas prapë. Mm-hmm. Fatkeqësia ndodh atëherë kur dikush pushtetin dhe udhëheqësinë e konsideron si privilegj personal, edhe aty pastaj lindin zullumet e formave të ndryshme. Njerëzit pastaj atë e shohin thjesht si armik e jo si pjesë të vetën, ndërsa i dërguari sallallahu alaihi wasallam në mënyrën më të mirë ka përshkruar se cilët janë udhëheqësit më të mirë, edhe cilët janë udhëheqësit më të këqij. Thotë, udhëheqësit tuaj më të mirë janë ata cilët udon dhe i doni. Luteni për ta dhe ata luten për juve. Ndërsa udhëheqësit tuaj më të këqij janë ata cilët ju i urreni, edhe ata cilët juve ju urrejnë, ju i mallkoni ata dhe ata ju mallkojnë juve. Ju i shani ata ju shajnë juve. Udhëheqësia që thot popullin e kam të mirë, populli thot unë kam një udhëheqësi të mirë, këtë janë në rregull. Udhëheqësia që thot valla populli është i keq se na jemi okay. Populli thot jo, na i kemi hajna dhe të korruptuar edhe kështu me radhë se përndryshe na jemi okay. Atëherë këto diçka nuk është duke funksionuar ashtu si duhet. Dhe çfarë udhëheqësi ishte Muhamedi alayhis salam hoxhme që përmendet dhe çfarë respekti gëzonte ai nga populli i vet? Muhamedi sallallahu alayhi wasallam ishte udhëheqësi që për të marrë pikat e abdestit ti, njerëzit dëshin me u bot copa. Pa e pas obligim gjithsesi, edhe pa konsideru se ajo ka qenë ndo një loj ignorance. Jo, por të regon respektin e madh që e ka përshkru një armik i ti kur ka shku me e taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thotë, s'kom pa, kom pa të lifar mreti, mirë po qështu si Muhamedi, thotë, s'kom pa, kur merke abdest, njerëzit dëshin me u bot copa, me i kapa të pikat u itë edhe me u fërku me to. Pse ishte i këtilë? Për arsye se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe pse ishte udhëheqësi suprem, edhe shpirtëror, edhe botëror i komunitetit cilin e udhëheqëste, kur njëherë nuk ka ditë dikujt me i thonë jo. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte i pari një komuniteti, ndërsa bukën e hante duke e ngjyrë në ufull, edhe thonte sa e mirë është ufulla për ta ngjyrë bukën me te. Ndo një dit tjetër rastiste me kërku ushqim në shtëpi edhe i thonin s'ka valla, s'kemi kurxo. Thojte, s'ka problem, do të agjeroj sot. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte ajo udhëheqësi për cilin thot bashortja e tij Aisha radhiyallahu anha, thot kalonte një muaj, një muaj, një muaj dhe nuk ndizi zjarr në shtëpinë tonë. E me çka e mbanit veten gjallë oj Aisha, thot me ujë dhe me hurma. Do thon udhëheqësi i cili e jetonte jetën e popullit. E jetonte jetën e popullit, si të mos jetë i dashur një udhëheqës i këtill. Patjetër do të jetë i dashur. Gjithsesi, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte i dërguar i Allahut dhe është shumë e natyrshme që ai të sillej kësaj soi. Mirë po, duhet ta potencojmë se pati mundësinë që të zgjedh. Erdhi Xhibrili dhe e pyeti, tha po të lut Zoti, po të ofron mundësinë Allahu. Apo do me qenë pejgamber edhe mbret, apo do me qenë pejgamber edhe njeri i thjesht, tha jo, po do me qenë pejgamber edhe njeri i thjesht, s'po do me qenë mbret. Dhe thonë, ka pas mundësi, Allah i madhruar shumë thjesht me i bo ata të pasun, ose me e bo këto të pasun, me i dhonë pushtet, edhe pun të këshin vajt për sëmbari. Mirë po, unë mendoj se autoriteti për të qenë në nivel, autoriteti du të meritohet, autoriteti nuk blehet, autoriteti nuk rëmbehet. Edhe respekti kësisoj. As nuk blehet me pare, e as nuk rëmbehet me dhunë, por ai meritohet. E për ta meritu, do të me qenë në raportet mira me popullet. Dhe që ka që saj përket kësaj teme, shkurtuam pak, pasi që dhe t'jen tani minutat e shikuës dhe falinderit. Shikuës në ruar tani do të vazhdoj me misionin me pyetjet tuaja, por do të shkëputimi vetëm për pak qasje, pastaj do të mirpresim telefonatat e juaj. Qëndroni me ne.
U rikthyem shikues të nderuar, ashtu siç paralajmëroi më herët, është koha që ne të mirëpresim telefonatat tuaja si dhe mesazhe. E disa prej mesazheve ne tashmë kemi të shtypura para vetes për t'i trajtuar, por regjia më njofton se kemi një telefonat në linjë, të cilën do ta mirëpresim. Alo. Selamu alaikum. Aleikum selam. Allah të nderoj të bëjar, hulë shumë të nderoj në perspektivë. Amin edhe juve. Tema ishte shkëzume, shumë fjallë të tartat, pra ta një që dërnë me kuptu në vërtet, për na i knashti me misionit, vesh Allah ishë problem me gjenetën. Amin, amin. Në vërtet për na i knashti, e pat në një pyqe për hoqër e në rëmë, më ka pyqë dikush për dy emna, Nuar, Alejo dhe Aron. Së një dhe është përgjitë, për shtaviti i hoqën e në rëmë. Edhe njëherë, plutëm. Po, Nuar. Nuar. Po, dhe Aron. Nuar dhe Aron. Po. Allah i ndërur të i respektuar në vërtet, po bërë një punë më rekullushme. Amin, edhe juve, i falimderit si në telefonat. Selamu alikum wa rahmetullah. Aleikum selamu wa rahmetullah. E sigurisht që ne ndihemi mirë kur shikuesit e shprehin këtë dashamirësi ndaj emisioneve tona dhe ndaj të ftuarve tanë. Hoxh, kemi dy emra. Po. Unë nuk i kam dëgjuar asnjëherë. Nuar, shef, më lejo bujar të bëj një, si më thon, një sharrim fillimisht para se me u përgjigj në pyetjen konkrete. Neve prej obligimeve që kanë prindërit për fëmijën e posalindur, mes tjerash është me zgjedh emrin e mirë për atë fëmijë. Madje kjo është një përgjegjësi shumë e veçantë për arsye se ai me atë emër do të thirret gjatë gjithë jetës së tij, edhe jo vetëm kaq, do të thirret edhe ditën e gjykimit dhe do të njihet të identifikohet me të. Për këtë arsye, çndron një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe. Emri nuk ka ndonjë kriter shumë të madh, se shpeshherë njerëzit na bojnë pyetje, a është ky emër musliman, a është emër prej Kuranit, a është ne? Nuk është patjetër me qenë emri prej Kuranit, po megjithatë, unë mendoj se dy kritere janë shumë të rëndësishme. Kriteri i parë që emri me pas kuptim, kuptim të mirë është fjala, mos me pas kuptim të keq. Se nëse ka kuptim të keq, atëherë nuk lejohet me emërtu fëmijën me ta. Edhe kriteri i dytë që prapë mendoj se është i rëndësishëm është që emri me qenë identifikues, por mos me qenë identifikues për shembull për fetë tjera. Te emri Aron konkretisht. Emri Aron është verzioni biblik i emrit Harun. Do të thonë ti, i thu veti musliman, nuk prish punë, edhe me evnu Aron. Me gjitha te pse me ikë prej emrit Harun, që është përmendë në Kuran, e me shkru të verzioni biblike dhe me evnu emrin Aron, djalit, për shembull. Unë e kam parasysh edhe përgjigjen që mundet me na e dhonë, dikur, po tinglima, ma interesant kjo. Na nuk do të me u bo peng të tinglimave të emrave tona. Unë mendoj se një gjojë t'il të ne shqiptarët është shumë e theksume. Tinglimën e kemi prioritetin numër ne, me qenë emni me një tinglim të mirë, me qenë emni qëfare s'ka, sa ma i shkurët, sa ma kështu. Mirë po, këqyri popujt tjerë, për shembull të Amerikanë, me qindra vite, emni John është emën Amerikanë. Të Anglezët, emri Richard është emën Amerikanë. Pse s'ka në taksi kompleksi, jo tinglima, kështu e ka pas gjyshi, stërgjyshi, e tash kë bashkohor, qysh me e pas atë emën. Por këtë arsye, po mendoj që është mirë, edhe na mi u këthy emrave original. Letjetë edhe Shqip emri nuk ka absolutisht problem për me mërtu fëmin. Mirë po, të mos ikim të do emra që thjeshtë tinglimën dhe shta e kanë interesant, po mund të mos kjenë kuptim, ose kuptim që nga njerë po ndëgjoj me mlejoni të shprejmë, kuptim me spunta. Për shembol, do fara emra është, jo, pika e pare shiut në gjennet, jo, pika e pare kësaj, ashtu, ashtu. Shumë rotla e në këto, adin mos me pas nevoj njeri me u zhjunu ka shumë. Por mos me shganju i shikuesin, edhe pse dini që parimisht ne nuk i komentojmë emrat edhe andrat. Nuar, mundet me pas kuptim të mirë, pej nuar i ndryqum shumë. Vazhdojmë tani me një telefonat tjetër. Alo? Salam alaikum. Aleikum salam. I kam pyetje për Hoxhën. Po. A mund jana vetë me vos suret Kurani, si që shkojna vetë e Hoxha? Edhe njëherë të lutem së qarroj e pyetjen. Suret Kuranit, me knu vetë. A mund jana, edhe qëfar dovë dhëtë një thamë, edhe qështë dovë?
Ke fjallën për qefi. Edhe një pytje e kam. Me lexu Kur'an për qef, apo? Jo, po... Jo. Suret Kur'anit. E ke fjallën për qefi, apo për rukje? Suret Kur'anit, a mundan a vetë. Po të si rukje. E qartë. Dhe pytje tjetër? Pytje dytë. Në vjen keq, u shkëput telefonata, shpresojmë të na inkuadrohet përsëri, por ti përgjigjemi për pyetjen e parë. Po. Do të thonë pyetja është a bën na mi bë vetit rukje. Që mos më komplikoj pyetjet se nganjëherë po kemi shumë problem për formulimet me kuptu pyetjen. A mundum sure me knu vet, sure do të me knu vet, se knon vet s'munësh më fal, do të me knu elhamin, kulhu Allahin e kështu me radhë. Qëllimi është a mundum na vetit me i bë rukje pa shku te hoxha, po çush jo. Mi bë vetit, mi bë familjarët. Pa kur far problemi. Kemi tani një telefonat tjetër, alo? Aleikum. Aleikum selam. Desha vetë të bëj një 3-4 pyetje për haxhin. Po, urnane. Pyetja po, gjatë agjerimit të Ramazanit, a është më mirë ta falim akşamin në shtëpi apo të shkojmë në xhami? Po, sepse nëse shkojmë në xhami, i bie që ngrënia e iftarit të shtyhet. Pyetja e dytë, të ushqyerit me dy duar a lejohet dhe a lejohet shërbimi me dorën e majt? Po. Pyetja tjetër, pse nuk lejohet falja e namazit në ato kohë që janë të ditura se nuk bën të falet? Dhe pyetja tjetër? Pyetja fundit, me që hoxha i nderuar është hafiz, jam kurioz të di se si një njeri bëhet hafiz i Kur'anit. Pra çfarë strategjie të mësimdhënies së Kur'anit ndjek? E kuptuam edhe këtë pyetje, ne ju falenderojmë që na telefonuat. Aleikum selam. Pyetja e parë ishte rreth çështjes së Ramazanit, një muaj që e kemi afër hoxh, për punën e iftarit dhe namazit të akşamit. Gjatë Ramazanit, nëse e kemi xhamin afër, atëherë preferenca është shkon në xhami, edhe kur thirë ezani, zakonisht tash ne spaku e aplikojmë kështu në xhamin time edhe në shumë xhamia aplikohet. Uj, hurma, pak ushqim, tlet, diçka, dhe derisa thirët e zani, bojnë iftar aty. Qa sa i thojnë iftar? Do thonë, iftari që jemi të urdhërum, mos me e vonu, nuk është darka, po është thjesht që i thojme ne prishja e agjerimit, ndërprerje e agjerimit. A e bëhet me një gotë uj, bëhet me 2-3 kokra hurm, edhe përfundojnë. Në këtë rast, pra preferenca është, nëse e ke xhamin afër, ja bën çështot. Derisa thirrët e zonës e bën iftarin xhami, e fal akşamin dhe kthehesh me familjarët tuaj e han darkën. Ç'kjo është më smire. Nëse e ke xhamin larg, njëtë gjë mundesh me aplikun shtëpi, bën iftar me hurma me ujë, e fal akşamin, ulesh e han darkën. Por nëse preferon jo për një herë doim me bëj iftarin e darkën e krejtë, pastaj me fal akşamin, edhe kjo nuk ka ndonjë problem, por me kusht që akşamin mos më e vonu shumë. Se nga njëherë darka, qaj, muhabeti, sene, të avonon akshomin një orë mas iftarit, mendoj se kjo është tepër. Pyetja tjetër, thotë, a bën të ushqemi me dy duar dhe a bën të shërbejmë me dorën e majtë? Po, me ushqy me dy duart, realisht ne shërbejmë me dy duart, e merë për shalë kafshatën e bukës edhe e ndanë. Mirë po, për të fut në gojë edhe ushqimin edhe pijen, duhet strikt vetëm me dorën e djathtë. Nuk kemë nevoj me dy duart se mundu me plasë. Me një dorë nga dalë, do më thonë, është... A janë nështë ushqime, hojë, si fast fooda që hanë me dy durë për të ndihmuar? Nëse një... eventualisht kemi nevoj të shërbejmë me dy durë të shumë mirë të naqitenu dhe tash se unës nuk e pata parasysh këte, nëse detyrimisht duhet me i përdor të dy durë, të mendoj se nuk ka problem. Për shemë dhe ke një sandwich ose një hamburger, dush me majtë me dy durë, atër prap e bënd diqysh se dora afert me qenë ma afer gojes, një farë mënyre. Shërbimi me dorën e majt nuk është etik. Do të thonë më mirë është me përdor dorën e djathtë. Pse ka ndodhur ndalesa e faljes në kohët e ndaluara të namazit? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmend hadith disa kohë të ndalesës, mes tjerash e ka përmend edhe se dielli lind edhe përëndon edhe është ardhur në hadithe se përëndon mes brirëve të shejtanit. Si duket shejtani shfrytëzon kohën e lindjes apo perëndimit diellit që ti lajthit njerëzit për të mos dhënë as edhe si më thon minimumin e sinjalit se ne bim në ato kurthat dhe grackat e tia, ndoshta për shkak të kësaj është bën ndalesa edhe është mirë të respektohet kjo ndalesë. Dhe si bëhet njëri hafiz? Hafiz konkretisht
edhe formalisht i thojnë ati njeriu i cili e ka memorizu komplet Kur'anin, ai që e ka mësu komplet Kur'anin përmendash, i thojnë hafez. Si të arrije deri te kjo, për arsye se është një arritun e madhe dhe e mirë, don punë edhe për kushtim, metodologjitë konkrete janë të ndryshme. Dikush e fillon rand prej fillimit edhe derisa të mërin fund, dikush e fillon prej fundit derisa të mërin fillim, janë do metoda tjera praktike, interesante janë edhe ato prej se cilit gjuz faqen e fundit, pastaj kur ti përfundon të 30 gjuzat, prej se cilit gjuz pra faqen e para fundit, e kështu me radhë derisa ti përfundon të 20-at. Kjo prapë mbetet relative, mbetet në zgjedhjen e ati cili don me realizu këtë projekt, por aje që duhet të them unë në këtë rast, është që nëse do njeriu me u bo hafiz edhe do me u bo hafiz i mirë, atëherë pa tjetër është du të me e zgjedhë dhe me e gjithë një mësus të mirë, i cili nuk priton me ta kushtu kohën edhe me u përkushtu për projektin tanë, që vazhdimisht ti me e thonë ato që e ke mësu përmendsh para ti. Kjo është përshkak se mundësia për me u përvjedhë ndonjë gabim është ma e vogël. Edhe me një fjalë, kur ta ndëgjon dikush, ti përmirëson gabimet eventuale. Kjo është e para. Edhe e dyta, që gjithashtu është shumë e rëndësishme, kush don me u bo hafez, nuk do të me i kushtu kohë, mund, angazhim edhe vëmendje vetëm mësimit përmendësh, por sa i kushton kohë mësimit përmendësh, dyfishin me ja kushtu përsëritjes. Për ndryshe nuk ka hafiz lak. Do thonë, me mësu përmendësh Kur'anin është shumë lehtë, por edhe me e haru njëkosisht është lehtë. Ndërsa me mësu edhe me mbajt mend, e mëson lehtë edhe ja kushton kohën për përsëritjet, që është pak më e vështirë, për këtë arsye po them dyfishin e kohës së nxënjes me ja kushtu përsëritjes, atëherë shpresojmë se projekti ka më pas sukses. Përndryshe, jo që nuk është e pamundur, por përkundrazi është e lehtë. Mos them shumë e lehtë, por kur ka përkushtim për një mend është e lehtë. Do të kalojmë tani tek një telefonat tjetër, e mirpresim, alo. Selam aleikum, mirëmbrëma. Aleikum selam, mirëmbrëma. Unë e di shumë mirë që Hoxha nuk i komenton ëndrat, por shpresoj inshallah që këtë do tim të ma tregon edhe të ma bën halal. Motra ime e ka pa një ëndër, tek sa thirrte ezanin në një xhami shumë të bukur, edhe me vete thoshte mashallah sa bukur dhe i pëlqente thirrja e ezanit. Mm-hmm. Edhe një pyetje tjetër. Po. E kam një shoqën time, ajo së shpeti dhe të ketë një djalë edhe dëshiron me emërtu me emrin Eris. Edhe përgjigja Hoxhës pak më herët ishte shumë e qartë për emërtimin e fëmijëve, por inshallah Allah për këtë pyetje ma bën halal. Allahu ju shpërblet. Amin edhe ju, faleminderit për telefonatën. Dhe tek ëndra Hoxhë do të thoshi që mirë është diçka. Sigurisht. Tashmë e bëj ekspert edhe ti sigur unë për komentimin e ëndrave. Mirë është diçka, po s'mundet mos me konë mirë kur e shet xhamin e bukur, ezanin, thirrje madhështore, thirrje islamit. Sigurisht është mirë, edhe kur gjo ma shumë se kjo zdi me tha. Ndërsa kuptimin e emrit e ris nuk e di o hoqë. Se din edhe këto jemi kolegë, nuk e di aso. Atëherë do të vazhdoj me një telefonat tjetër. Alo? Alo? Halo. Po. Jam një shikuese. Po. Edhe do me thonë si për çdo mbrëmje marr abdest. Po. Marr abdest. Edhe për çdo mbrëmje ulem sejdë edhe i lutem Allahut. Mirë po, nuk di, ash një e dof nuk e di. A mëse a do të një shpërblej Allahu, apo mëse është ndonjë me katë për mu. Selam aleikum, Allahu i shpërblej. Aleikum selam, falënderit. Atëherë Hoxh, keni një përgjigje lidhur me këtë veprim që po e bën shikuesja? Marrja abdest, sejdja, lutja janë gjëra madhështore të islamit edhe shumë të vlefshme të islamit. A është mëkat? Sigurisht që nuk është mëkat. A do të shpërblej Allahu? Sigurisht do të shpërblej Allahu. Mirë po. Nuk e di asnjë dov që do të thotë se ti në këtë gjendje namazin nuk mundesh më e fal, ti thjesht vetëm bën sejdë dhe lutesh. Atëherë këtë punën namazit e ke mangut, edhe dush më e plotsu. I mëson 3-4 dov, 5 dov si janë krejt namazit që bën më u fal me to, edhe e mëson edhe fillon me apliku namazin. Ajo që e kuptoj unë për kësaj pyetje është se kjo zonja don me u lidh me Allahun, për këtë arsye merr abdes edhe lutet, edhe bën sejdë. Mirë po, du të me e pas parasysh një gjatë që Allahu i madhruar
i ka qitë do kushte që duhet respektu edhe duhet të plotësu për me qenë na të lidhun me te ashtu si duhet. Do më thonë edhe ato kushte na duhet me i pas parasysh, namazi është një prej atyne ma të rëndësishme praktike, mësoje namazin, fillo me e falë namazin edhe do t'jesht në regullin shala. Të kalojmë tani tek një telefonat tjetër. Alo? Salam aleikum. Aleikum, salam. Dursa, mja boj hoqës një dy pytje. Po? Pytja parë është hoqë, a kështë bo me ditë, zemja globale apo borë pëj makinerive, edhe pëj kjerë, edhe pytja dytë është faj për të edhe saurat si pas hoqës, ose si pas fesë islamet, a kanë egzistu. Qikash? Falënderit për telefonatën. Hoxh, pyetja parë ishte rreth nxemjes globale, një temë e madhe ku vazhdimisht diskutohet në gjithë botën. Temë interesante, subhanallah, nuk e di as rastësi, ndoshta shikuesi i nderuar e ka përcjell hutbën time që është transmetuar sot, e kam përmend në kuadër të trajtimit të temës, temën e kam pas ola të fësidu fil ardhi ba dhe islahi ha, mos bëni që regullime në tokë pasi që ajo është në regull. Edhe kom përmend kalim fi që vërtet njeri ju din me bo që regullime të atila që ato masane reflektojnë me pasoja shumë të mëdhaja dhe si shembol shumë kalim fi e kom përmend ngrojnë globale. Jo se kom do një argument fetar për këtë pun përveç për shembol ajetit edhe të ngjashme, mirë po dhe ato që ka thojnë shkencëtarët edhe ekspertët, se ngrohja globale po vije si pasoj e keqpërdorimit të industrisë, ose keqmenaxhimit, ma mirë me thanë, edhe ndikimeve negative të kësaj industrie, atëherë mund themi se kjo e ka bazën edhe në aspektin fetar. Ndërsa sa i përket dinosaurave edhe krijesave tjera që nga njëherë neve kemi, si me thanë, njoftohemi me to në përmjet kinematografi, se jo në përmjet shkencës, nuk kam përgjigje, sinqeresht. Kalim tani tek një telefonat tjetër, alo? Salam aleikum. Aleikum, salam. Kam tri pyetje për hoxhën e nderuar. Po? Pyetja e parë është nëse jemi musafir dikon, ose nëse jemi në rrugë tim dikon dhe hasim në një xhami ku në oborën e xhamis janë varët, a është më mirë me falë në shpinë ku jemi musafir namazën, ose në mesej në rukëtim dikun në rrugë, se sa në gjami. Pyqja e dytë është qështja e Leonis, gruja e cila vdes, brenda kohë se Leonis, cili është problemi të egzotit, gjukimin ditën e gjukimet. Pan. Dhe pyqja e tretë është nëse ta kanë një vajzë të mbulu në rrugë dikun, alejur në rrugën ku ka qakullim njerës, me ndalë dhe mu interesu për ta. E qartë edhe kjo pyetje, faleminderit për telefonatën. Selam aleikum. Aleikum, selam. Pyetja parë ishte rreth çështjes. Nëse jemi para mundësisë së zgjedhjes të falemi në xhamin, në oborin e cilës ka varre, apo të falemi jashtë saj. Tash pavarësisht a jemi musafir të falemi në shpinën e nikoqirit, apo jemi udhëtar të falemi jashtë, unë personalisht mendoj se më mirë është të falemi në xhami. Pavarësisht pse varret janë në bord të xhamisë, derisa nuk janë brenda në xhami, unë mendoj se më mirë është të falemi në xhami. Allah e din më së miri. Kjo nëse një lehon vdes. Nëse vdes gruaja gjatë kohës së lehonisë, unë e kam parasysh se vdekja e gruas gjatë lindjes e çon atë në drejtë të shahidit, për arsye se është vërtet vdekje me sakrificë. Gjatë kohës Leonis nuk e kam ide, nuk kam njohuri a ka diçka të kësaj natyre. Ndoshta nuk kishim gabuar me konsideruar nëse vdekja ka ardhur si pasojë lindjes, ndoshta prapë e ka çatë çfarë tham në fillim, por nuk e di. Çështja po, nëse takon një vajzë të mbuluar edhe në publik a bën me nal edhe me i fol, nëse nuk ka tjetër zgjidhje, edhe thjesht po se di sa është funksionale kjo, e takon një vajzë të mbulume e cila për ty mund të jetë shumë e panjohur.
edhe ti do ta zhvillosh me te një bisedë 5 minuta, 10, 20, gjysore, s'është me rëndësi, pavarësisht pse jemi publik. A ta mërmenja ty se mjafton çajo bisedë prej pikës 0, ku heç absolutisht zdin kur gjo për de, deri te situata që ti me vendos, a do të bëhet ajo bashkëshortja jote e ardhshme apo jo. Unë mendoj se nuk mjafton. Por duhet të ketë një ori paraprake, të cilat nuk është patjetër që të na vijnë prej si më thon prej kontaktit të drejtë për drejtë edhe bisedës së drejtë për drejtë, por mund të jenë me preferenca për shkak të një familjari yti të të preferoj ty valla është filon vajza që unë njoh është vajzë mirë, bën për ty kështu me radh, edhe nuk jam të thon me e marr si macën thes mirë, po interesimi me qen i orientuar me informacione të sakta, për burimeve të besueshme, e masanej me shku të kontakti i drejt për drejt, që islami e legjitimon takimin mes vajzës edhe djalit, ma dje dhe bisedën, gjithsesi jonë vetëmi, për të fillu qofte negociatat për martes. Mirë po, nuk po di me paramendu, le të më falë vllai nderuar, nëse është fjallë për një vajzë të panjohor, nëse është fjallë për qatë vajzën që ta kam preferua, atër tjetër më abet, ndështë edhe banë, a nëse një vajzë 5-0 s'mi anis me enalë në rrugë, mi thonë, valla qika e mirë, unë i kam qka zhvjetë, isha konë interesu më martu e ty qa përta mërbenja. Kjo mendoj që nuk na krymë punë. Të kalem tani tek një tjetër telefonat, ala? Ale, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Unë isha, javën e kalem qipira me telefon dhe në problem me komunikue, ku pas kohë nuk mund t'am i të zhuje dhe do fjallë për shemë për pyken që e bëri për hoxha për namazin, dhe për si duhet të falet namazin. Mos kim besë hoxhës bërsh, mendoj që është arsyshme dhe për të bërgjigjem që asaj pyte që mi ku adin që s'mujt t'am i të zhuje për shkak komunikimit me telefon, se po mund me pas edhe vështërsi për shkak me telefon pak vështirë me komuniku, ku pas kohë edhe ndërbej kja adin më nga regjia fjalla. Po, edhe njëherë atërë përsëri të pyte. Njëherë për 3-4 minuta vetëm si përgjigjem hoxhës. A ka mundësi? Po, edhe njëherë nuk e dim për çka bëhet fjallë. Namazin e akshamit në Ramazana, po? A javën e kalume, e ke fjallën? Për namazin që bëhet pytja, në atin. Po, për qëfar ishte... Si falet të bëhet namazin e kuran. Po, aha, ti po dorë me në këthyna temën e javës të kalume. Jo, pytjen që ma bëhet, unë nuk e dëgjohar e leta bëhet 4 vërgjicë. Jo, une tash pytjen e javës të kalume s'po du me ta bo, po e kam një pytje tjetër për sante. Oke, e da pytje më në kërënë, po atë përgjigjëm edhe për pytjen, se si falet namazi si pas Koranit. Jo, vla, mu po vesh po m'interesan, qka është insistimi ju të ka të shpesh që po në thret, edhe qka po dojnë me thonë, hajtë thuje tash. Oke, anje, të përgjigjëm, për qatë pytje që më dhone, për namazin si pas Koranit. Për gjithë që qështë të faktuar qoftë për namaz, për agjerim, haqë dhe zekat, apo do një qështë i tjetër të faktuar, dhe të në mënyrë të detajshme, atë sa është e nevojshme dhe arsyshme, kurme dhe për ta praktikuar në jetën e përdiqme, Kuranin e tregon këtë. Pasi që Kuranin e të qarën vetë Kuranin, dhe Kuranin është më fatësal dhe më vinë. Dhe fundja prej këti livri do t'jemi përgjegjës fetarisht, këtë në tregon Kuranin, dhe në primet Kuranit në është qëtuar feja. Dhe feja nga mjafton me Kuran, së paku unë ashtu mendoj. Edhe konkretisht ashtë të kthejemi temës, edhe për jetë korektisë të tregoj metodën. Metoda apo parimi për gjithë shumë është që për një qështë e caktuar në gjithën të gjithë ajetet, ato ajetet klasifikohen, gjithën parime, gjithën dispozitat dhe gjithën përfundimit. Ta marim Kurani që e trajton qështje në namazit. Kurani fillimisht kërkon që të falim namazin dhe në informat për dobin apo efektin pozitiv të namazit. Për këtë në informon surej e Ankebut ajeti 45. Sot zoti, ti lezoat që po të shpallet nga librin, fal namazin, vërtet namazin lazgon nga shëmtuarit dhe të irituarit. Dhe kështë të vazhdo në ajeti. Kriterin tjetër apo kushti tjetër është për shambull lidhën me namazin, marja e abdestit dhe parimet dhe të tajet e nevojshme. Lidhën me këtë qështjen, në informon ajeti 6 i surës Maide. Tot, o ju që besuat, kur do një të ngrini për të falur namazin, lani pëtyrat dhe duat tuje, kështu vazhdo, nëse jeni gjonu batër e pastroni, nëse jeni sëmur, tregon rasit të ndryshmë, ose në utim, ose do njeri prej jush nëse vjen prej nevojës, ose nëse nuk mund të gjejun, letë mërë te imun,
Allahu nuk dëshiron t'ju sjell ndonjë vështirësi, por dëshiron t'ju pastroj, e kështu vazhdon ajeti. Po ashtu. I dëruar. Sura ja Nisa ajeti 43, ku thot Zoti, "Se afroni namazin Un do t'ju bëja pyetje, mirë, sa rreqate, si ndahen rreqatet, sa rreqate duhet të ketë një namaz, si pas këti sqarimi që ju po e bëni? Po jo, nuk kemi kona me të lëtë, me përfundu të nga i citua jetet, cilat i dim edhe i citojmë nga gati në zdo emision. Po, a bëne pyetje, a ta e dhe që shpojnë të namazin që po e bëni? Unë e bëna pyetje, ajo pyetje ma shumë ishte përgjigje për ato që ka po insiston ti edhe son të ta bëna një pyetje, që ka jetë të dasht me gjithë këto paracitje edhe me gjithë këtë, me këto fjallë që po i thu? Tregona me një fjalli shkurtimisht. Po në paracit mendimet? Po, a bëne pyetje dhe shbëna tregon mendimet? E po është koha për pyetje. Unë e s'kom thirë ty në telefon o vla me të bo pyetje. Po edhe unë të cire rëmë, tu do pyti i paracita qëndrimet e një, edhe gjallë, tu i paracit qëndrimet i më bënë atë pytje, edhe pëse më pëmë lejanë, se e po shqetsonë që atë qonë. Kushtë tha që po shqetsonë, a ku për eshet i shqetsimin tem? Po për më bëtë me gjallë, se më pëmë lejani për përfën me tizë. Po mirë, zëtri, ju jeni duke folë për abdesin, jo për namazin momentalisht. Po një më të vjerë të më bërë namazik, po mirë, të shumë një... kimin nga kibja, ja. Të lutëm një përgjigje të shkurt. Ajeti 149 dhe 150, po ndoje, po duhet të dëgjosh dheri me fund, të flasë për namazit. Që gjatë namazit është të nëvojshme pas të tja e vendit dhe krishave. Na informon ajeti 31 sure të Araf. Zëtri, unë vërtet nuk po e kuptoj... Si po e sharoni sepse na tregoni jo, nuk është kjo tema, nuk është kjo tema që më e sharu ai më na elaboru namazin me ajetet Kuranit, se këto e bëjmë na më mirë se ai. Ai është të dash diçka tjetër, edhe tash po insiston që unë më ia dhon këtë kohën e emisionit që ai më u shpreh për çndrimet e veta, një gjë të cilën po ta bëja unë, sigurisht do të hyja në hak shumë dëgjuesve të tjerë që u dedikohet emisioni atyne. Mirë, po unë po i them, nëse ti don un po t'jap për kohës time sa dush jashtë emisionit, edhe diskutojmë, ndash për temën e namazit, ndash për temën e Kuranit, ndash për temën që ti e diskuton edhe e konteston sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që po tregohet shumë qartë edhe të i dukshëm kjo, ndash diskutojmë edhe për temën që ti që tri herë paraqitesh në emision, asnjëherë nuk thu, selamu alejkum, po thu mirëmbrëma gjithmonë, musëm pengon, me gjithate kjo e ka ndonjë indikacion të vetin. Kështu që nëse ki dëshirë për bisede dhe debat, unë jam i gatshëm kur dush pa ndonjë tendencë edhe pa kur farë probleme. Mirë po, kohën e emisionit, i cili u dedikohet pytjeve të shikuzve tjere, kështu me radhë, me thirë ti me thonë lem të shprehem, unë e lo se cilin të shprehet, mirë po jo ti tash me u shprehe 20 minuta, nëse donë, po të thirim sot një avë, po mendoj nëse pranon bujare dhe redaksia, hajde këtu ullu në vendin tem, shprehu, thuj që ka ki me thonë edhe, ama nuk është bisedë korrekte kjo që më e zhvilluan kështu në këtë formë. Megjithatë, hoxhun, unë do ta bëj një pyetje. A tregohet nëpërmjet Kuranit se sa recitati ka secili namaz, numrin e tyre, se falën mënyra dhe gjitha këto? Unë e kam thënë, disa herë, 2-3 herë kam thënë edhe në të kaluam. Insistimi me e zhvesh Islamin prej sunetit edhe prej haditheve është tema se e rrezikshme edhe tendencioze. Për çfarë arsye? Për arsye se nuk mbetet kurrë gjë. Kurani është e vërtetë që është udhëzim për çdo gjë. Mirë, por nuk është vetveti udhëzim për arsye se kemi jashtëzakonisht shumë gjëra të cilat nuk mundemi me i çartësuar na vetëm nëse shërbejmë vetëm me Kur'an. Një prej tyre është namazi, ku nuk përmendëm pesë kohët e namazit, nuk përmendën recitatet e secilës kohë. Askund. Absolutisht. Është zeqati që nuk përmendet sasia, sa do të me qenë pasunia dhe sasia sa ipet edhe lojet e aty në kështu me radhë. Nëse dikush thotë po mirë, nëse nuk përmendet, atëherë po i lojmë fare, a i leti lojmë për vetë mirë, po unë nuk jam i gatë që me e bo një gjatë tilë. Për çfarë arsye? Për arsye se ekziston një konsenzus i pa përjashtim i umetit për këto 15 shekuj të islamit që kjo punë është qështot. Edhe nuk mundëm tash na me jali ju dikuj me thonë, jo, Kurani është kështu e kështu me radhë, kështu me radhë, edhe thotë, ju po shqetsohen, e s'po mleni me u shpreja në tjetër nënaj, toni i zanit, prej filimit, në fund bisedës, 3-4 minutë që, dalon diametralisht. Plus, ti pedin kush jam onë, ma din edhe emnin edhe mbi emnin edhe po mshe kush jam, edhe absolutisht, unë nuk po e di kush je ti. Pse ki nevojë ti më ushqetsu? Pse ki nevojë ti me ngrit zonën edhe me oksigjona? Kështu që unë po them për hir të korrektësisë, emisionin do ta menaxhojmë këtë formë.
Nëse është i interesuar ai me bë bisedë me mua, me bë debat me mua, absolutisht është i mirë se ardhën në çdo kohë. Në çdo kohë mundet pas emisionit me më kontaktu të regjia, lojmë takim, bisedojmë, e ka pikpamjen e vet, ja mbushim me anën njëri tjetrit nëse mundemi, nëse nuk mundemi, vazhdon secili rrugës vet, dhe absolutisht nuk kemi nevojë me u jidhnu për këtë punë. Faleminderit hoç për këtë sqarim. Nuk kemi edhe shumë minuta deri në fund të emisionit, por do të inkuadrojmë edhe pak telefonata. Alo. Selamu alaikum, hoq. Aleikum selam wa rahmatullah. Deshta një pyetje. Po. E para është, nëse një pyetje po e kjo vetëm po deshta më thonë mos u shqetësoni me këtë Kur'anin, mos u merr fort me ta se. Pastaj do më jam. Edhe pyetja ime ka të bëjë me muslimanë ka pranuar Islamin, kurse tash të i vjen trashëgimia e nonës, e cila nuk është besimtare. A lejohet me marë trashëgimi të soja ju? Allah shërbet, në mamë. Faleminderit për telefonatën. Trahoj që cilë është përgjigje. Si mas rregullave të Islamit, muslimani nuk trashëgon prej jo muslimanit. Edhe në këtë rast, ai që e ka pranu Islamin, nëse nona e ti ka vdek edhe kalon pasunin trashëgimi, ky nuk e trashëgon atë pasuni. Vazhdojmë një telefonat tjetër. Alo? Po? Nuk keni nevojë të prisni, jeni të inkuadruar në studio. Alo? Aleikum selam. Po, jeni të inkuadruar drejt në emision. O, që fërni, selam për shumë, Allah shpërblef për dorin dhe sabën që dhe vënë. E njonin e këshin pazve, njoni muslimat a kështë djekë gjanin, e bënën pyjtjes që shve tha djekë gjanin dhe, pas patër e pata në të forët, sa dhe për muta, se shpo forët, sa për muta. Salam aleikum. Aleikum, salam. Aleikum, salam. Kjo punë e meseleve. Jo, se nuk është tjera e parë si na vjen kjo mesele, për të njëtit person e përshëndes shumë, këtë vlanë që nësa po u lajmërune, një fëmirë kësh është. Do t'ja thoja dhe emni, po s'dija i bëhat qefi, si do qoftë. Edhe prafërsisht, në qësi loj rëthana është inkuadru edhe njëherë tjetër, do më thonë me të njëtën mesele. Si do qoftë. E kemi thonë edhe javën e kalume, Bujar, po mdu këtë se ne dirësa e publikojmë numrin në ekran, atër i apë mundësi kujtë donë me u kyqë, me u inkuadru në emision, edhe me parashtru pytje, me bo komente, me bo vretje, nuk prish pun, absolutisht. Nashta dikush në din nevoj, më në thonë do një fjallë ofenduse, së është etike, nuk është mirë, po që, nësë mundëm me edit kur thirë dikush për çka po thirë. Mirë po, unë mendoj se natyra emisionit edhe etika, edhe i jotja si gazetar, si moderu, si kështu me radhë, nuk është që me thirë dikush edhe me zonë lidhjen edhe me thonë, unë e tash po du mu shprej. Nëse dënë mu shprej, bënë një emision tonin edhe shprejo që ka dushën, a jep tani neve mundësin me bo pytje. O, gjarritëm në fund të emisionit, falindere që ishe me ne. Hap pas hapi, elhamdulillah që Allah ne e mundësaj, ishë Allah dhe takime e tjera jenë të sukseshme me lejnë Allah. Amin. Shkues të ndëruar, këtu erdhi fundi emisionit të sotëm Ecim së Bashku, do takojmë inshallah emisioneve të tjera. Deri atëherë, selamu alaikum.